Filmat e metrazhit të shkurt kanë filluar të jenë shumë prezent kohëve të fundit edhe në Kosovë. Ndoshta sepse po mbahen festivale të ndryshme vetëm për këtë lloj të filmit, ose ndoshta sepse nuk kanë buxhet të mjaftueshëm për realizimin e filmave të metrazhit të gjatë. Megjithatë, edhe këta po e kryjnë punën. Prej shtëpisë deri në spital shumë e gjatë. Regjisori Blerdi Malushi na rrëfen më shumë për këtë temë duke prezantuar dy nga filmat e tij të fundit. Na regjisor gjithmonë jemi prapa kamerave. Bile isha me një quiz në klan edhe më thanë, a dilë nëherë para kamerave? I thash dalë vetëm atë kurë pastroj objektivin. Kështu që tash janë disa njerëz që nuk bën më refuzum, edhe unë e rrëdhe në misionin e juj, për ndryshe unë jam njeri prapa kamerave, nuk jam para kamerës, edhe ashtu edhe nuk do këta mirë dhe zdi me nëjë para kamerës, mirë po në është atë di tjertë, mi bom bëni mirë dhe më po mirë para kamerës. Punë e regjisorit matët barabart me një minator është shumë e vështirë, se për me bo një regji ki komplet stafin i cili realizën një film ki krejt në bisurët e tuja. Nëse filmi del keq, i ka pohet regjisori, po nëse filmi del mirë, atër janë merita të aktori, të skenaristi, të gjithë tjertë. Kështu që është problem shumë i madh se me gjithë ato punë duhet më marë regjisori. Edhe masë në fund, rezultatet të regova. Rallë herë i marim nga prapë. Cilat janë vështërsit e gjeneratës së re të regjisorve dhe qëfar tema trajtojnë ata? Ku u shfaqën këta filma dhe a u shpërblyen në tregon vetaj? Ky është një film për mua më i miri. Kam edhe 5 filma tjerë, ky është filmi 6, që është bo pak më herët, tash kam bërë një film tjetër që është Triangle, trekonçi, që është me një transplant të zemrës, është shumë interesant. Edhe kjo, mirë po ky do të thej pak më vonë. Akropolisi është bo me qëllim me udhëtu. Edhe vetë emri ka Akropolis, emri rrjedh prej trenit që ka udhëtu për Greqi përpara Akropolis së shujt. Edhe tash janë disa vagona në Fushkosollë që kanë mbetur, kam xhiruar atë. Me vetë faktin që kom dosht me qenë filmi i rrugtimit që kom ofruar në për festivale edhe e kom titulu Akropolis. Tema ka të bëjë me një personazh shumë interesant që lum virusi. Atu të regonë se qka është dashuria. Gjithmonë filma kanë të bëjë ose me dashurinë ose me luftet. Dashuria gjithmonë është ma mirë dhe edhe s'ka ku në di me trajtu ma mirë. Ka të bëjë me një dashuri që është shumë e madhen. Kjo është një mjek popullor, edhe ka probleme në vendin ku jeton, atë vagonin. Është nuk është i pasun, i ndihmon njerëzit me ato medikamente që i prodhon vetë dhe i marrën. Mirë po, kur shteti vendos me qitë prej aty, nuk ka mënyrë tjetër, vetë se roja i cili erun ato rrethojat, edhonon të dashurën cilin kë, mendon me pas të ardhë mënyrë ti me ta, edhe e prekë moral. Kështu që në momenti kur e prek moral, kjo e ka si simbolik breshken, virusi, edhe vendos që në gjithë shka me shujt prej ati momenti e merë bicikletën, që nësë apo tëllë merë bicikletë, në simbolikën e breshkes largohet prej vendit ku ka jetu dhe ku ka mëndu që aty ka me përfundu krejt jetën e vetë me atë dashurën që ka pasë. Për fatë keqë, përfundimi është me një rrugë shumë gjatë që shifët që është pa përfundim. Vazhdon rrugën e nuk shihet ku përfundohet. Kështu që edhe Akropolisi ka marrë një rrugë që nuk dihet ku ka më përfundu, ka disa çmime. Kështu që ka marrë vetëm një parë në Shqipëri, në Durrës, e kam fituar çmimin Bukuroshja Durrësit. Një çmim shumë i mirë, edhe pse filmi jam ka pas bën me dashuri, më ka vënë çefi shumë që e kam fituar çmim. Kam fituar në Skena Up, vetëm një parë po ashtu. Edhe kam fituar në Xhakov Montazha më mirë. Ka qenë këto janë çmimet që e kam fituar. Edhe tash ti filmi është udhëtuar në për vende të tjera, për shembull është në Los Angeles Film Festival, që është pranuar. Filmi ka shku direkt prej Tiranës, e kanë shku Anila Varfi të Dresha Festivalit, edhe është pranu në Wiesbaden, Gjermani, është një festival shumë i mirë, edhe shumë i madhë për regjisorët e rrjë dhe për filmin e shkurt. Ta është të shofim, a fitojmë apo nuk fitojmë, ta këshurë mirë, po filmin është mjafti mirë, është prit mirë dhe po presim. Kjo ka qenë një detyrë shkollore. Mirë po, falënderim special që kësha thonë mi bo, është Ismet Ciarina. Është profesor i regjisë, po kam bashkëpunu mas shumë ti për skenar me profin Ismet. Është një film që
Muj me thonë deri tash ku më bo matë mirin, ndoshtë edhe për shkak bashkëpunimeve që këm pasë shumë të mira. Në rol kryesor është virusi, është Doruntina, edhe Agroni. Zakonisht aktorët i ceki vetëm me emra, se jo emra dhe mbe emra, dhe ta shojnë filmin, dhe të mësojnë ma shumë për ta, është ma mirë, dhe tjenë ma kurështarë. Kamerën e këm bo vetë, montajën vetë, post-production vetë, edhe regjinë dhe skenarën e këm bo vetë. Për shkak që ka qenë dy tyrë shkollore, o do është mi bo pëthuise krejt vetë. Këm mujtë me marë bashkëpunëtor, kamerë, montajë, to mirë po me qenë se unë e pone këtë punë vetë, që thojnë si dora jo të skrumë kërkush, i mëndu me bo vetë matë mirë, edhe mëndaj që këm zjerë matë mirë. Filmi Triangle së shpeti edhe kë do t'i njësë ultimet e veta. Është një film shumë i mirë. Unë e këmë marrë një temë që u konë aktuale, ka me me gjithmonë aktuale për neve. Një transplant i zemrës. Bëhet një transplant i zemrës në momentin ma të habeqëm. Kur një njeri ka më shku, një person ka më shku në spital, me bëhet një transplant zemrës e shkakton një aksident. Për një moment në alët edhe thëtë, a me mështu këto që është kela, a me mështu vetën. Shumica njerëz dhe vendosin vetën, edhe këj vendosin me mështu vetën, shkon në spital. Momenti ku shkon në spital, përshka këni vënesi që është bo, personi që ka pasin e avë zemrën, i ka nalë zemrë, në plan i ka nalë traunat e zemrës dhe vëdes. Kështu që, problemin që ka shkaktu ma herët aksidentin, i bohet dhurata akti për me marë zemrën që e ka aksidentu ma herët personin. Edhe në fund, vendosja bëhet mbetet tek nanat. Nanat mbesin ato cilat e vendosin me jap ose mes me jap zemrën. Për shkak që edhe ky kundripiç pson një fik, edhe mua nuk është në gjendje as me fol as kur gjoh. Kështu që nanat vendosin për me jap zemrën. Nanat, në fund nana e cila është e dëmtuar që ju ka shkel djali, nga ky person që ajo nuk e din, vendos mbi gjitha mjetu zemra e djalit vet. Si përfundim, ajo mbetet me shpresën që spaku mi a dëgju traunat e zemrës djalit vet. Edhe storia përfundon me këtë nanën e cila e shë djalin që ka zemrën e djalit vet. Edhe automatikisht më në traunave zemrës e dalon që kjo është zemrë djalit vet, edhe pse nuk e di kusho personi. Kështu kjo storia përfundon në këtë mënyrë, unë këm dosh me të regu një farë mënyrë që gjdoher është mirë me bo mirë kur ki mundësi. Në qësë si një njeri ka me vdek, organet është mirë me i dhuru, me i jopë që me jetu dikush tjetër, pavarësisht farë nacionaliteti apo kush është. Kështu që besoj që edhe kjo filmia me përcjell këtë mesazh. Do ta keni edhe trailerin për film, për emision, trailerin e filmit. Jenë aktorë shumë mirë, është Leze Qena, është Melihata Qena, Avni Dalipi, Lena Kalaba, Edona, jenë aktorë shumë të mdaj që jo përmena dhe mbi emrin këtë ras, që i falëndërej shumë, që kanë gjithë kohën marë me lujtë në këtë film, se është film i studentave, dhe më thonë për në ty shkollore që nuk është letë me armë edhe me hupë kohë për një film t'ilë. Mirë po, një falëndëroj shumë. Mbi gjitha që tha Lezja, tha, unë ko marë këm lujta, po më shpërbly roli, shu që filmin ka dojnë mjafti mirë. Në artistat, thojmë që momenti kur filmi transmitohet në televizion, aj film ka vdekë. Shu që njëherë duhet më uthtu në për festivale. Masit ta krytë në thtimin e vetë, pasaj vje koha e mediumi. One shikuze kësha dash më jakë në sinë me pa vetëm trailerin, edhe le të vizitojnë festivalet e dushme që përorganizohen. Ka me pas festivalet, ka në Kosovë, ka dhe Shqipëri, edhe në Macedoni, mas tam dika tjetër se nuk kanë viza për medal, jashtë vendit edhe mi pa festivalet e tjera, që kësha dash më shpetë më bo liberalizimi i vizave, edhe na me dalë jashtë Kosovës edhe mi pa dhe filmat e tjerë, mi pa edhe filmat tonë me pasë mundësi me bo krasim. Mirë po, në Kosovë për momentin, në për media, nuk ka mundësi me japë në ispaku filmat që prodhohen për festivale, si në këtë rasta filmat që i kombonë. Zemra që ka pasë me marë djali juj, ka pushu. Dhe pak fjallë, filmi i shkurt është një trailer. Ta shë masë,
Që sidomos ka qenë dorë, po çetash besoj që kam hidhën Kosovë kjo punë. Producentat e shkojnë filmin e shkurt për me mbledh fonde për filmin e gjatë. Për shembull, nëse këto filmet mia të shkurta kanë më pëlqy disa producentëve, ata kanë më financuar për me bëu film gjatë. Nëse kish mendoll kjo para Lincolnit ose para Life of Pi ose para një filmi të madh që janë bërë sidomos tash këto skorë që kanë qenë, ripet tre filmi jam i shkurt ose studentëve të tjerë kish më qenë shumë mirë. Se jo që na mui më krasua me Argon ose me këta tjertë, nuk thëmë, po s'pa ku shijet ajo tendenca jonë që edhe na përdoj me bo diçka. Edhe nëse shijem filmat e shkurtu, më besoj që ka mundësi me bo filmat gjatë pak ma shumë Kosovë, se na adim që në Kosovë një maksimum dy filma, po nuk bojnë një film, bo ato shumë pak. Kështu që na adim që kultura një shteti është arti, është filmi, si do mas filmi mas mirë, na me film mui më të regu në botë se kush jemi nas, pra kulturë e kemi. Zemrës që moj kemi akthy jetën djallit vetë. Nuk po thonë që jam i gatë që me kalu në film gjatë. Se me kalu në film gjatë duhet me qenë shumë i pjekun, spari. Duhet me pas një rreth shumë të madhë, sa dramatur, nuk mund me qenë asti dramatur, po duhet me qenë 2-3 që edhe kritikojnë njën i tjetëri. E mas te marë të unë, edhe unë me aprovu atë skenarë. E për me aprovu ato të më konë halau ma i pjekun për me bo një film gjatë. Po, më rëndësio që andrën e kom, edhe zakonisht dhe andrat i kom realizu. Mëj me thonë, afërësisht 7 vjetë, 5 dhe 7 vjetë, ndoshta edhe me marrë me një film gjatë. Po, s'paku me filma shkurt, me pas sukses filmi gjatë vjetë. Se njona për filmeve shkurta mundet më zgjatë me borë filmi gjatë. Shë që andra do të realizohet. Filmat e mi kanë komedi mrena filmeve që i kom trajtuën e. Une, ndoshta e kësha bo, si ku tash është në tretë shumë komedia zes, si Burati për shambull. Ka mundësi me bo një film shkur t'il, mirë po atë e na është pak e së problem se komercializmi është rritë shumë. Edhe në momenti kur fillon të bëndi qka komedi me njëherë identifikohet si shumë komerciale. Mësë përmendi me emra, kusht po na i dim, kusht e në të bo skeqe e tjera tjera që i bo në Kosovë, automatikisht konflikt që e komu identifiku si një skeq. Zakonisht komedia për aprim të skeqi. Mirë po, une në kuadrët filmave shtika pa komedit zes. Ndoshta me vedisimin e popullit pak ma shumë se qka është komedia, edhe komedia zes, komu si mi ofru një film shkur që komu konë interesant. Një skenare komë, po nuk me nëmi zhvillu njerë. Unë kom e bo filma prap, në komunal të bo filma gjithmonë mirë, po të mos e anashkallu anën komerciale. Anën komerciale është diçka tjetër që është ma profitabile të na, edhe du të me ndonë në artistike për jasaj komerciale. Unë do si edhe se anën komerciale në tërmen, si videoklipe që kom marrë po ashtu edhe vedhe një parë shumë herë me videoklipe, edhe me emisione, besa që shumë emisione edhe kam fillu, e tashti jam bo shumë të mdojë, dëshoj shumë sukses që në tërmen, edhe kom me bashkëpunu ma ato emisione, nuk po i ceki cilat janë se janë shumë. Mirë po, anën artistike e punoj me shpirtë. Shtu që aty e gjejë mas mirë i vetën se qysh me kryuat, me japat kreativitetin tam që e kom. Faleminderit për këtë intervistë që ke shumë e mirë dhe u kënaqa shumë për ballë te, ani pse ti nuk po shihe shumë e mirë po dukesh. Shihemi në emisione të tjera, faleminderit shumë.